Gez geç kollar oynar şal, un spirt irinka ideal. Rug ne diye sendaloy, metre sende şkubaroy. Mbrojti gjuhën gjermanisht, ne turqisht edhe frangisht. Po ku do shkon kim sus drenice, po per hapesh gjuhën shqipe. Ne linde i drizajet gashin, mësues e intelektual. Vler e dijetin me i fal, per adhve e për gjushipe. Krijoj një komitet drite, bohtoj librin gjuhën shqipe. Denoj vrasjet në ato vite, hartoj programet për grev. Mbron qelikun cara lev, Kroacin e mestrinis, flet për vlerat e liris, për Kosovë, për gjumën shqipe, ligjeron kjo reze drite. Dhe së në moshe shumë i ri, po dun gjakun me jabi. Mra pak thejn to faqenzi, taksam lëvs me polici. Poj ven prangat me ushtar, Jugoslav edhe Bulgar. Kush sjani vidrizit zanin, për lirin, për krejt vatanin. Për Shqipëni shpirti poj kalet, për Kosovë kur nuk nalet. Burg bas burgu poj kalzojn, fort poj lodhin e turturojn. Drenica kun jam shqiptare, me çdo çmim shtirim kombëtare. Në Theron afer hotelit, 30 gusht 44-shin, Gjerman po na i vend tre komshin. 10 burra per her po i varin, me do i triz a jet gashin. Ne tre komsh po në qitet vet, me Gjermanin po e qun shen. Po një arna i ka në dor, i dha dy pluman krahror. Ta marrë vesh për jetraltia, unë po vdes për jo liria. E, ky që gan me titra se janë, për me mërit e u që keja, kur këndo. Kënoj malet, këndojmë dhe rapshin, ku ashtë besa dhe trimria, ashtë të nresa e bujaria, ashtë kryfjala e hadheut, amanet i Skënderbeut, në shalë drenicës shkolla e fshatit, e mban emrin e i drizgashit, kry e drën shalë e drenicë, ka janë trojet e shqiptaris, je i ona e dituris, je rruga e ardhmeris. Po i mbush 28 vjet, ta ndalun të shkretën jet. Kombitën shumë i ke dhan, se prej nesh kur s'ke me ndam. Çdo pran verë fmit lulek pusin. Aha, një kuroro. Fresh terms.
susinohem.